Është momenti të kemi Meri Gjini në këtë studio. Mirë mëngjes, kënaqësit jemi së bashku. Mirë mëngjes. Edhe sotë ejte. Se jeni me dritë të dy çfarë keni pasur kështu fillim të mbar, keni pasur. Kemi bër pastrim energjisë shpirtërore. Keni shumë dritë sot. Përveç asaj. Dhe shijoheni. Kemi bër edhe një analizë ADN-je, edhe kemi kuptuar që jemi shumë të ngjashëm. Kur e bët këtë gjë? Së fundi. Gjë e kemi bërë mëndërisht. Nuk ekziston një formulë për të parë nëse dy njerëz ndajnë një qelizë. Por të menduar. Por dyshojmë me Rigjini që mund të ndajmë një qelizë në dy trupa të ndryshme. Sot po e pranoj se keni të njëjtën energji, të njëjtën ngjyrë, të dy të gjithë dritë. Që s'ndodh për shenjat ndoshta tona gjithmonë. Ju keni pika të përbashkëta, kështu që mos u nisni nga shenja dhe mos ta kthejmë prapë në atë pjesën e diellit, sepse shenja është 1-12. Okay. Janë shumë gjëra thelbësore të tjera, të cilat pra ka shumë gaforre dhe kam shumë peshore diku aty. Keni pika të përbashkëta. Okay. Kaq mjafton, kaq mjafton për të funksionuar dhe për orën. Me dritë. Por e rëndësishme është që të shijoni këtë dritën që keni dhe sa duket mërkuri dhe shigjetarët jo vetëm për ju, po për të gjithë ne ka tendencë për të nxjerr në sipërfaqe më të mirën të paktën sot edhe nesër. Pra sot edhe nesër janë dy ditë të mira, produktive, me mërkurin së bashku me Venusin tek shigjetarët. Çfarë ka të bëjë me çështje shkresa, çfarë ka të bëjë me çështje dokumentesh, çfarë ka të bëjë në përgjithësi me organizim agjende për lëvizje, do të ishte mirë të vendosë në agendën, në prioritet në agendë ditën e sotme dhe ditën e nesme. Por edhe ata që nuk kanë plane të tilla duket sikur kanë një ritëm të mirë dhe pozitiv. Me Marsin te Luanën tashmë jep mundësinë që dhe të funksionojmë pak të pavarur nga frikrat apo nga hezitimet apo nga ajo pjesa e bëj se bëj e bëj se bëj. Pra jemi pak më të guximshëm nga çfarë kemi qenë të paktën deri përpara datës 4 të nëntorit. Kështu që kjo është shija, megjithatë, pavarësisht entuziazmit dhe humorit, akoma nuk është momenti i risjeve të mëdhaje dhe sidomos në lidhje me ekonominë, akoma nuk është momenti që të bëjmë lëvizje të pamenduara. Është momenti për nisje, por duhet të jenë nisje të mirë menduara dhe të jenë kopësitur mirë mundësia e prapaskenave apo paraskenave. Pra do duhet të mendohet çfarë do lloji papritur e mundshme që mund të dali në rrugtimin e gjithë secilit apo në ecurin e hapave të zhvillimeve të tyre profesionale, flas gjithmonë. Ndërsa për sa i përket fundit të javës së shtunës e diela, ka një ndikim paksa të çuditshëm në fakt që nga njëra anë mund të nxjisi entuziazmin, sepse kemi një hyrje të Venusit me Neptunin, por nga ana tjetër, duke qenë që është një lëvizje katërkëndore, lehtësisht mund ta gjejmë veten si të zhgënjur nga entuziazmi ynë apo nga ajo çfarë ne kemi marrë nga sinjalet që kemi marrë nga i përballë. Dhe këto për këtë na duhet të mbajmë një çik sport të vogël, si në çështë në emocionet e mëdha që na shprehen apo premtimet e mëdhaja apo ëndrat e mëdha që mund të na afrohen, por ajo që është më e rëndësishme, me lëvizjet bankare kam apo me këmbimet e lekëve. Duke nisur nga dita e sotme dhe deri të martën e vitit që vjen, e javës që vjen, do të ishte mirë që lëvizjet ekonomike të bëjt jenë të mirë menduara. Edhe kur vim puna për të dhënë, jo vetëm për të marrë lek, pra, çfarë do lloj veprimi, këmbimi, na kërkohet ose na afrohet, do të duhet të vendoset në agjend nga e marta që vjen dhe në vazhdimsi për të shmangur mërzitje apo zhgënjime të ndryshme, duke qënë që kemi një hyrje të fort, do të thosha, në lojë të Saturnit nga peshit, gjë që do të bënte zhgënjimi shumë prezent. Përsa ka të bëjmë me xhepin, ndërsa me emocionin edhe sikur të mërzitemi, duket sikur në vazhdimsi, në vijim, duket sikur shija mund të rikthehet shumë më shpejt nga çfarë presim. Konkretisht me shenjën e dashit, është një 4 ditë që dita e sotme dhe dita e nesme mund të fshej pak nervozizëm në raport me kohën, pra duan t'i bëjnë pak për shpejtim kohës, por ndërkohë pengesat apo vonesat apo e bëjmë për pak më vonë ose i shtym për pak më vonë, mund të acarojnë, dhe mund të angarkojnë pak. Ndërsa përsa i përket fundit të javës, do shoqërohet në fakt në disi me zhgënjime personale, po më tepër me jetën në çift ka të bëj, pra me mërzitje të vogla brenda raporteve personale të tyre. Kalem tek demat jo kredive këto ditë, paktën deri nga e marta, nëse më dëgjojnë, do të ishte mirë që kredit apo lëvizjet apo pagesat apo detyrimet në lidhje me lekun apo këmbimet ti vendosin në agjend nga fillimi i javës që vjen dhe në vazhdimsi, do të kenë ditë mjaftueshëm për t'i kopësitur ato. Ndërsa për sa i përket këtij bashkimi të Merkurit dhe Venusit, bën të mundur që të paktën të kalimi nga një fazë në një fazë tjetër, ta bëjnë ngrohtë, ta bëjnë mirë dhe të jetë më i butë nga herët e tjera.
Gjithsesi, Mërkuri dhe Venusi në vetvete, edhe për demat, shoqërohet me ndjesira të mira dhe me shije të mirë. Kalojmë te binjakët, të cilët duket sikur sot edhe nesër kanë dy ditë shumë të mira, në fakt, me të cilën do të ndajnë dhe gëzimin dhe entuziazmin, duke qenë që Mërkuri edhe Venusi është bashkëpërballë tyre dhe tek Katashtri dhe Jupiteri, duke bërë një lëvizje shumë një hyrje të fortë të mirë me Jupiterin, me Venusin, gjë që do të bëjë që përveç faktit që do të ndihen mirë, por kanë dhe zhvillime shumë të mira për sa i përket çështjeve të karrierës së tyre, sidomos të lindurit në 10 ditën e tretë të tyre. Ndërsa për sa i përket fundit të javës, duke qenë që ky Venus është në katërkëndësh me Saturnin, do të bëjë që të në jetën e çift edhe binjakët të jenë pak të kujdesshëm apo të kenë një të mbajmësh një sport të vogël, por njëkohësisht të mund të zgjidhni dhe të preferonin që diskutimet apo analizat serioze të vendosin në agjendën e dyre, nisur që nga e hëna javës që vjen dhe në vazhdimsi, duke qenë që e hëna mund të futet në lojë Saturnin, por premtimet e diskutimet apo vendimet që merren nga e hëna i rezistojnë kohës më mirë, janë më të qarta dhe më të mirë kopësitura. Ndërsa për sa i përket gaforës, sot edhe nesër dy ditë të mira për sa i përket çështjeve të punës, dy ditë të cilat do të ndihmojnë për një ritëm të kënaqshëm në zhvillimin e agjendës së tyre, por njëkohësisht nuk do të mungojnë edhe ftesat apo argëtimet apo gjërat e gëzuara apo të shijes së mirë të pasdrekës së ditës së sotme, gjithashtu edhe të ditës së nesërme. Ndërsa në fundin e javës, duke qenë që kanë planetin Marsi është në një hyrje të fortë me veten e vet, do të futen në një fazë për të analizuar ku janë, çfarë ndjejnë, çfarë duan të korrigjojnë, për të nisin intensivisht korrigjimet për sa i përket pjesës emocionale, dhe pse si fazë të parë në këtë fundjavë do të jenë thjesht në kuadër të analizave me një shije disi shumë të paqartë, por që mund të jetë edhe faktori që t'i bëjnë që të jenë të tërhequr apo të mbyllur gjatë fundit të javës, pra të tërhequr në të guackën e tyre apo të shlodhen apo thjesht kanë zgjedhur që të jenë vende të qeta për t'i dhënë kohë vetes vet. Kalojmë tek luanët, të cilët një ritëm dhe një ngarkesë dhe një agjendë ngjeshur dhe ngarkesa të cilat kanë të bëjnë me detyrimet, i përket detyrimet të familjes, i përket detyrimet familjarëve apo të bashkëpunëtorëve të tyre. Pra duket sikur të shpenzuarit kohë me të tjerët apo për të tjerët është ajo që do të dominojë agjendën nisur nga dita, në fakt ka nisur që në datën 5 do të vazhdojë ritmi i tillë të paktën deri nga mesi i javës që vjen. Është vështirë të qëndrojnë agjendës besnik, megjithatë ka vend për lajme të gëzuara dita e nesërme. Ndërsa për sa i përket fundit të javës, ky Saturn mund të bëjë në fakt në rastin e luanëve jo kaq ka të bëjë me zhgënjimin sesa me mbi ngarkesë, mos merrni përsipër më shumë se ç'mund të mbani, mos premtoni më shumë se ç'mund të realizoni të paktën për momentin, për kohën, pavarësisht dëshirës, pavarësisht entuziazmit apo pavarësisht mënyrës se si e mendoni të shtunën dhe të dielën. Neptuni ka në këtë pozicion ka një tendencë për të dhënë egzagjerim në mënyrën se si shohim dhe se si gjykojmë gjërat tona dhe rreth nesh. Kështu që premtimet apo gjërat që do të merrni përsipër të reja, do të ishte mirë që ti mendosni në agjendë, në mesin e javës që vjen dhe në vazhdimsi. Virgjëresha, me këtë Mars tek luanët ka një tendencë shumë të fortë si për të qenë pak tolerant në kuptimin, në arsyetimin më të vogël, në gjykimin më të vogël, në kritikën më të vogël, të thonë e lëm fare. Dhe kjo ndë tendencë për e lëm fare do të jetë shumë e fortë si në pjesën e punës, ashtu edhe në pjesën e jetës personale të tyre. Kështu që virgjëresha do të duhet të marrin një frym dhe pastaj të shohin që nuk ia vlen ta lësh fare për gjëra shumë të vogla apo për arsye që nuk kanë rëndësi të veçantë për ta. Kjo për arsye për të fituar kohë, sepse në momenti i ndryshimeve të tyre do të vonojë dhe pak. Ky Mars është pak i lodhshëm për ta, pra e bën që dita të tërhiqet pak zvarr në ritmin e vet, por nga ana tjetër nuk mund të imagjinoj dot Virgjëreshën në periudhën në të cilën është të dorëzohet nga gjërat që i ka të rëndësishme, qoftë edhe për momentin, kështu që dorëzimet nuk duhet të kenë vend në fjalorin tuaj ose në fjalën tuaj ose në shpirt, e di shumë mirë që nuk është se ka vend. Ndërsa për sa i përket fundit të javës, kjo tendencë do të jetë më e fortë në raportet personale ose miqësore. Kështu që edhe këtu kanë të drejtën e lëm po çojmë po iki. Të mos ta bëjnë as të drejtim. Do të lehtësohen, do të zbukurohen gjërat shumë më shpejt nga çfarë mendojnë dhe sidomos pas hënës së plot tek demat në datën 15.
Kalojmë të peshorjet të cilët duket sikur kanë një lloj ngarkesa agjenda e punës së tyre për arsye sociale, miqësore apo për detyrime të cilat i kanë zgjedhur për t'i marrë përsipër se mungon dikush, se për hatër të dikujt apo për qoftë edhe për pjesën e mënyrës se si duhet të ndjehen në raport me punën. Ka vend për të korrigjuar çështjet e punës sot edhe nesër, megjithatë ka një lloj tjetër stabiliteti fillimi javës që vjen dhe në vazhdimsi. Ndërsa për sa i përket fundit të javës, nevoja për arati të vogla do të jetë fort. Edhe për peshorën, edhe dita e sotme dhe dita e nesërme ka vend për ftesa të vogla që do të japin shijen e argëtimit ditës së sotme dhe ditës së nesërme. Kalojmë tek akrepat, të cilët për sa i përket mënyrës se si do të zhvillohet katërdiçi, është shumë e rëndësishme në mënyrën se si do të veprojnë në lidhje me lekun. Për ditën e shtunë dhe të diel, do të duhet të marrë të fitojnë kohë, edhe në rast se u kërkohet borxh nga njerëz shumë të afërt apo familjarëve. Kjo për të shmangur çfarëdo lloj mërzitje të cilat do të kalojë për te fundit të javës. Kështu që vendimet po apo jo do ta jepni nga hëna dhe në vazhdimsi. Ndërsa për sa i përket ditës së sotme dhe të nesërmen, çdo gjë do të shkojë shumë mirë me përjashtim të lëvizjeve bankare. Televizjet bankare do të kenë vonesa dhe shtyrje ose dhe gabime të vogla, kështu që edhe këto ose të jenë të kujdesshëm ose të shtyn pak dhe të merren me diskutimet. Mërkuri dhe Venusi tek shigjetarët u jep mundësinë që të diskutojnë, të qartësohen, të sqarojnë, të bien ujdira, pra jep fjala ka potencial shumë të madh sesa veprimi sot edhe nesër për akrepat. Kalojmë tek shigjetarët me Mërkurin dhe Venusin tek Vetja dhe me Marsin tek Luanët, është një periudhë që intensiteti nuk do të mungojë. Ajo që është e rëndësishme për ditën e sotme dhe për ditën e nesme, çfarë shkresa kanë për të këmbyer apo për të zdorzuar apo për të shpalosur apo për të paraqitur në të gjitha llojet e forma, si në institucione, si me eprorët, si në çështje zyrtare, si në çështje ligjore, si në çështje dokumenta. Pra, çfarë këmbimesh informacionesh kanë nëpër në rrugë zyrtare, do të ishte mirë t'i vendosin në agjend që në orët e para të ditës së sotme dhe ditën e nesërme, ndërsa Venusi tek ata në katërkëndësh me Saturnin tek peshqit i bën ata që të ndjehen pak të dobët, ndoshta nga të ftohurit e momentit, ndoshta nga beroza dhe momentit, pra sjell një lloj ngurtësimi ose jo dobësie e vogël, por dobësie me fizikun e vet, kështu që do të duhet jenë të kujdesshëm me temperaturat apo me ndryshimin e temperaturave të kohës. Kalojmë te Briciapët, të cilët do të duhet me këtë Mars dhe Venus të mbyllin ujdira, të mbyllin kapitull, të sqarojnë gjëra, pra çfarë ka të mbartur nga mund të jenë keq interpretime, mund të jenë të keq kuptime, mund të jenë shkresa që duhen korrigjuar, mund të jenë letra të vonuara. Pra në përgjithësi çfarë ka vonuar që ka të bëjë me fjalën, mund të vendoset në agjendë ose mund të pritet nga dita e sotme dhe në vazhdimsi. Ndërsa ky Saturn në pozicionin që është dhe Venusi, duket sikur i gjen në mes, që do të thotë mund ta gjejnë veten si ekuilibrues apo ata diplomatët, të cilët do të duhet të qetësojnë palët. Pra ta gjejnë veten gjatë gjithë fundit të javës në rolin e të tretit apo të diplomatit apo të ekuilibruesit. Është një rol që u shkon në fakt, sepse minimalisht do t'i bëj që të ulin tonacionet dhe të jenë pak më mirë dhe të ndihen më mirë me veten. Dhe në fakt do të ndihmojnë edhe nga hëna sot, që do të rrisë dhe vetbesimin, po edhe lehtësisht vëmendjen për mirë, për Briciapin. Kalojmë dhe tek ujorët, të cilët duke qënë që Saturni është në familje të dytë, ngelet problematika e kohës çështje të ekonomisë. Ngelet ajo që duan të zgjidhin dhe ta zgjidhin sot është çështje të ekonomisë. Kështu që do të duhet të vendoset në agjendë çfarëdo lloj diskutimi në lidhje me zgjerimin ekonomik apo me zgjidhje të çështjeve të ekonomisë të tyre të vendoset në agjendë sot edhe nesër. Ndërsa për sa i përket fundit të javës, nuk do të mungoj shija e zhgënjimit, po pikërisht nëse kërkojnë ndihmë ekonomike. Pra nëse kërkojnë nga dikush zgjidhja se presin nga dikush, do të duhet të presin pak më shumë se sa fundi javës për të shmangur shkënjimet që mund të ndjejnë apo për të mos prishur të rezin e vetes vet. Kalojmë dhe tek peshqit, të cilët kanë Saturnin me vete në këtë katërkëndësh me Venusin, po katërkëndësh i plot do të jetë në fundin e javës, gjë që bën që ngarkesat emocionale dhe familjare të jenë të ndjeshme ose shumë të ndjeshme, sidomos për të lindurit në 10 ditën e qendrës së peshqve. Ndërsa për sa i përket hyrjes katërkëndore të Mërkurit dhe Venusit përsëri me diellin e dyre, bën që çdo gjë në kohën e vet. Pra,
të duruarit, të fituarit, durimi dhe maturimi për jetë e peshqit do të sillte edhe busqeshjen, por edhe sukses. Nxitimi dhe vrapi nuk është se kanë kohën e vet dhe momentin e vet. Një dy ditë produktiv dhe një fundjavë sa më të qetë, larg premtimeve, larg zhurmave dhe larg njerëzve që zakonisht kanë mësuar që të gërthasin apo të imponojnë edhe në dashurinë e tyre, se ndoshta veshët janë pak të lodhur dhe kemi nevojë për çlodhje. E qartë, merri gjeni. E tillë qoftë fundjava për të gjithë. Ikim tek pyetjet e publikut. Dhe ne kemi thënë publikut që në videon e fundit që ne kemi në kanalin e YouTube, e cila tregon çfarë është thënë në takimin e së hënës, aty marrim pyetjet tuaja dhe i sjellim në këtë takim të së njëjtës. Kemi dikoj i cili ka lindur në Durrës, i përket datë lindjes 18/2/2001, ka lindur në orën 23:58. Do të di më shumë për anën profesionale, nëse do të jetë më shumë jashtë Shqipërisë apo brenda vendit. Kënaqësi. 18/2/2001, Durrës lindur në orën 23:58. Gjithmonë kam pyetur veten, Alma, për gjithë ata të cilët kanë lindur ndoshta disa minuta, praktikisht 120 sekonda. A ka një diferencë në mesnatë? Ka një diferencë në hartën astrologjike? Do pyesim Merin pasi të përgjigjemi për këtë. Praktikisht duket sikur ka lindur në dy data, 23:58. 1-1. Një është adresa. E çunishte? Po. Nuk e kemi të specifikuar. E personit një është. Është momenti që ka ardhur në jetë dhe qoftë i bekuar. Për momentin e ti, pra, nuk kemi dy momente. Një kemi. Le të jetë edhe një sekond për para. Okay. Ai është momenti, ajo është data. Nuk është me përafërsi. Një adres kemi në univers. Ti e dyshimi për të llogaritur datën e lindjes. Okej, okay, të shohim se bën pyetje dhe marrin përgjigje nga ekspertë fushës. Patjetër. Nuk ka gabim. E di përse e theksova këtë pjesë sepse ka shumë njerëz, sidomos të lindurit para viteve 60, që kanë datë lindje të shkruar me përafërsi. Dhe ka njerëz të tjerë që janë shumë të vegjël në moshë që janë bërë gabime. Për mua është shumë e rëndësishme të kam të kem datën fikse të lindjes time. Jo, për çdo njeri. S'ka rëndësi për orën, s'ka rëndësi për astrologjinë. Okay. Po duhet të festoj momentin e jetës vetë. Do të thonë nuk më pëlqejnë këto gabimet ose nuk ndihem mirë kur shoh gabime të tilla dhe janë të shumta në fakt. Për nga vitet 60 dhe përpara janë shumë njerëz që kanë duket sikur i kanë grupuar në data të caktuara, o 31 dhjetor, o 15 mars. O në mes të mes të shikosh një hartë astrologjike të individëve, besoj. Nuk e kam tek hartë, e kam tek ndjesia e tyre të fatit. Tek domethënia momentit të tyre të ardhes në jetë. Tek jeta e tyre, tek momentin në cilën kanë i kanë thënë përshëndetje jetës, pra. Për mua është shumë e rëndësishme. Shumë i madh atëherë. Shumë i madh është. Më besoj që nuk është me kuptim metaforik, është i drejtë për drejtë. Janë bërë të merr si shumë gabime. Në regjistrimin. Sa i kanë regulluar me vëmend, me dëshirë, sa atëre regjistroheshin, sa atëre vinë, u jepte mundësia, pra. Është një gjë që e bërë jo pa ndërgjegje të njerëzve, po pa dije, nga pa dije. Mirë të shohim se për çfarë ne kanë pyetur tjetër shikuesit tanë, ndjekësit tanë të rregullt edhe në rrjetet sociale. Unë pyetjen e dytë që kam për sot e kam të lidhur me shqetësimin e një nëne për djalin e saj, me sa duket do të pyes për punën dhe për shëndetin. Nuk e di Surian se çfarë ke zgjedhur ti nga gjithë komentet që ne kemi, sepse koha na lejon vetëm 4 të tilla për të sjellë në vëmendjen e Merit, por urojmë shumë që të kemi shkuar tek ato pyetje që kanë nevojë për një përgjigje më të shpejtë se të tjerët. Unë do me sa kohë në dispozion të kem, do përzgjedh një pyetje që vjen nga një qytetare nga Poliçani, mos gaboj, po e cila do të di se kur do të nisë një biznes. Ti kthe përgjigje datës 18/2/2001-shit, të cilje ka shumë, po shumë të thjesht për të adoptuar me çështje të profesionin, ku do dhe si do që tjetë, por pashkëputur kur lidhjen me vendin. Që do të thotë, zgjedhjet, njerëzit, familja duhet të jenë pjesë e komësisë vetë. Kështu që, nëse ka në plan të vendosis që të lëvizi, do të aketë shumë të thjeshtë përsa i përket çështjeve dokumentave dhe në fakt është në moment që ka nisur që në mesin e majit si vjet do të vazhdoj deri në 25 maj të vitit që vjen që të ketë transformime goxha të më rëndësishme. Transformimet nuk do t'i përkasin vetëm profesionit, por edhe drejtimeve të tjera. Është një fëmijë me zemër të mrekullueshëm, por thjesht pak shumë pak punë me fjalën dhe komunikimin për të qenë pak më i hapur, më mirë dhe me fjalor pak më të pasur, sepse intuitën dhe inteligjencën emocionale pas kërka goxha të lartë, por nga ana tjetër është edhe shumë
tradicional në boshtin e moralit. Pra kemi një përplasje që ka momente që do t'jetë tradicional në maksimum dhe ka momente që është irracionali në maksimum. Të gjej fjalorin, të pasuroj fjalorin e dur, me qëllim që mund të shpalosi veten në gjithë dimensionet e veta, se i ka vërtet shumë të bukura. Maj 2024, 25 maj 2025, ka transformime të cilat do t'i shijoj shumë. Okay, ikim tek një tjetër ndjekëse. 14 janar, ora 12 drekës, 1987. Duhet të di për shëndetin, por dhe duhet të nisë një biznes. Kur të lutëm, edhe një orën, më falë. 12 drekës, 14 janar, 1987. Për sa i përket pyetjes së gocës në lidhje me biznesin, nuk është se kanë qenë të pakta vështirësitë, por që gradualisht ka që vjet në shtator që po i vendos gjërat në një vijim më të drejtë dhe më të qartë. Do të ketë zhvillime të përshpejtuara dhe bashkëpunime shumë të mira, shumë të thjeshta dhe shumë të lehta, nisur nga fundi i shkurtit të vitit që vjen dhe në vazhdimsi. Momenti tjetër në të cilën shok të karta e gocës është edhe pjesa e Saturnit që me pyetjen që lidhet me pyetjen që bëri goca në lidhje me shëndetin e vet. Kujdes, ndoshta të përditshëm, ndoshta edhe pak akoma, por deri nga data 5 janarit, kur Saturni të dali nga katërkëndçi me Saturnin e vet të lindjes. Kështu që nga data 5 janar dhe në vazhdimsi, do t'je shumë e sigurt, shumë e qetë, shumë e shëndetshme dhe pak thim pas në problematikat e mbartura, në fakt që në nga 2021-shi deri në gushtin e 2023-shin. Pra, çfarë problematikash kanë qenë në të përditshme nga 2021-shi deri në gushtin e 2023-shit, i ketë gjitha mundësit t'i zgjidhësh nga momenti që flasim deri në 5 janarit. 5 janar deri në 6 mes shkurt ka korrigjime dhe rivendosje si nga fillimi në bashkëpunime të reja dhe nga 16 shkurt i pastaj dhe në vazhdimsi fillon një periudhë realist shumë e mirë duke bërë të mundur që ta çojë gocën në pikën ndoshta më të mirë të vetes, e cila është 2026-2027. Mirë, kemi pyetje tani të një nëne të shqetësuar, por nuk na ka dhënë të gjithë të dhënat, pra nuk ka dhënë vendin e lindjes. Kemi datën 19/8/85, është datë lindje djalit të saj, ora 20:45, do të di fatin e tij, punën e shëndetin, është e shqetësuar për djalin e saj, për fatin e tij thot. Por Meraku është tek puna dhe shëndeti, nuk ka pyetur për ndonjë nuse në horizont. Nuk na ka dhënë vendin e lindjes. Do njëherë ndodhë që mos të kemi të pjotë pyetjen, të shojmë se qëfar mund të themi për djalin e zonjës të shqetsuar. Ku shkojmë Syrian me njëherë pas kësaj pyetje? Tek një tjetër në Alman, i ka kuptoj që shumica komentuesve në videon dhe rubrikën e Meri Gjinit janë nëna që pyesin për fëmijët të tyre, pyesin për vajzat djem, pyesin për partneret apo partneret e fëmijëve të tyre, në qoftë se do kenë një marrëdhënie të shëndosh, një marrëdhënie të suksesshme, do kenë debate, por ajo çfarë prevalon zakonisht është suksesi, shëndeti dhe ekonomia. Edhe pse nënat pyesin për fëmijët, akoma shqetësohen për financat e tyre. Patjetër, është momenti që shkëputen nga shtëpia për të kuptuar se çfarë do të ndodhë me të ardhmen e tyre, se sa të pavarur mund të jenë edhe pa kujdesin e prindërve. Por në Shqipëri unë mendoj që pyetja radhës do jetë janë të kujdesshëm të kenë financat e tyre. Nga një nën e cila pyet për raportin që djali i saj do ketë me partneren dhe ka dhënë detajet. Mirë, ma i përgjigjen e në nëstime të shqetsuar një, në nëstime ka fjallë komentuese se unë kësha zgjedhur. Me bëjt dhe njërë pyti se më qërjëntoj me pyti. Puna dhe shëndeti. Puna dhe shëndeti, ky është shqetësimi saj për faktin e djalit. Planetin e karierës dhe të punës e ka egzaktësisht në këto momente që flasim, aty ku e ka pasur momentin e lindjes. Në gradit e ti, i bie që të ketë një vendosje shumë të mirë pozitivisht me çështjet e punës ose në karierën e vetë në fundin e nëntorit, fillim të dhjetorit. Është pak vendosje përshpejtuar për të stabilizuar totalisht vitin që vjen në prill. Për sa i përket çështjeve të shëndetit, nuk shikoj që të ketë një tendencë për të pasur problematika madhore ose problematika që mund të prishin ritmin dhe humorin, pavarësisht frikrave të nënës dhe pavarësisht frikrave ndaj sëmundjes. Dhe djali ka një vendosje me zgjerim, si në çështje shtëpie, si në çështje fati, si në çështje me fizikun dhe ekonominë e vet, sepse është mbi boshtin e tij eksaktësisht, mbas
29 të marsit të vitit që vjen. Deri në 29 mars të vitit që vjen, duke qënë që është më ashendente peshk, duket dhe kanë ashendentja tish në gradët e Saturni në fundin e marsit të vitit që vjen, bën që stresi në nëstjet her pasere prezent të fëmijavet, po që do të ndryshoj për shumë për mirë, në bas fundit të marsit dhe në vazhdimësi. Dhe ka një moment shumë të mirë në fakt, tani në fundën nëntorit, fillim të dhjetorit për pjesën e propozimit, por një moment shumë të bukur për fatin në përgjithësi, siç do ta donte nëna për fëmijën e vet, në 25 maj të vitit që vjen deri në fundin e qershorit. Okej, le të ikim tek pyetja nënës, se cila është shqetësuar për raportin që djali i saj ka me partneren e vet. Si do shkoj lidhja, ditëlindja e djalit 2 qershor 1998? 98. Ora 4:45 e mëngjesit. Dërsa di lindja vajzës, 3/10/1999, orën e lindjes nëna, me shumë mundësi vjera ardhshme, nuk e di. Pra, 3/10/1999, vajza. Duhet të kishte pyetur nusen. E ardhshme. Po, po, pyetur në meraku i vet, jo se ka merak çiftit. Janë të rinj, janë të rinj. 26-27 dhe 25-26 vjeç, domethënë janë dy të rinj, të cilët ndoshta janë akoma në petkun e dashurisë. Dhe nuk po mendojnë për një planifikim familjar, sa i bëm vjerra pa gjën. Qoftë sa më gjatë. Urojmë shumë. Të shohim se çfarë mund të themi kësaj zonje të shqetësuar. E kemi thënë shpesh herë syrin, që ndonjëherë aty në komente, mos ndoshta me adresa fasë do të gjejmë edhe nëna tona. Që pyesi për ndonjë merak për shumë. E imja do pyesë kur do të kursej vajza ime ndonjëherë. Nuk e di se çdo pyesë nëna jote. Po, një të pyetje. Kur do kursej djali ndonjëherë? Kur do mësoj të kursej ky djali im? Që ka mësuar të kursej. Pas keni nëna të lumtura juve që të dy. Po, e vërtet është lumtura janë. A lumsi ato dhe lumsi ju bëna në shqiptare jemi të bekuar që ju kemi. Jo, që kanë shqetësimin më të vogël të mund që për kalamajt e vetë. Po, po, tek lekët e kanë mirakun vetëm për ne. Po, sepse është kontributi të... është kontributi të ndërvite. Asë një në nuk me ndonë leku më bëri, do që ta ketë mirë, do ta ketë qesh, do ta shohi rehat. Dhe pas ta gjenë vetë se ku i vëhe mërtimin, por rëndësi është që ta shpoj pa rehat nuk ka shumë e qëtë. Të bësh pa katandi, thot ajo imja, të bësh katandi. Pasuri, pra. Por nuk ta thot do të se duam, s'duam atyre unë gjajmë. Pra, në në mamin e kam shumë të mirë para. Atyre, ashtë do bëhesh, që se qetë, është sigur për atë pjesë. Kokër leku nuk në jetë. Po, je pa kopratëse. E ta mendosh? Unë. Je pa kopratëse. Unë nuk jam e mirë me paratë, po kopratëse nuk jam, jam diçka në mes. Tani, për pjesën e qunit, është pozitiv shumë, e merë goxha seriozisht të pjesë në teritorit, ambientit i shkathët, dhe pas ka pasur zhvillime goxha të mira si vjetë në verë, gjatë verës, në pjesën e punëve të veta, dhe do ketë vitin që vjen një ndryshim goxha të madhë të pjesa e punës, por t'i gëzohet si vjetë situatës që e ka totalisht në kontrol, pozitiv, pak se dëli, që do të duhet të zbuti pak atë sedrën e vetë, nëse do që të gjyrat i shkojnë mirë, por ka shumë që ndryshmëri. Pra në gjëra që i merë për sipër në jetën e di personale, i merë shumë seriosisht dhe bënë qështë e mundu që ti rezistoj kohës. Ndërsa përsa i përket raportit i janë pak balë për balë në fakt, që që ndoshta me atë pjesën e diversitetit të karaktereve të tyre apo të kundështis, duket sikur i kanë kopësitur që vjetë. Kështu që nga vjetë, në pjesën gjashmjore në 2 të 2023-it, duket sikur avash-avash e kanë mundësin për të qënë shumë mirë dhe shumë afër dhe shumë të ngjashëm bashkarisht. Mirë, kemë rritur në fund edhe të këtij takimi në ditën e njëjtën, ne do të shkemi së bashku të hënën Meri për të treguar se çfarë do të ndodhë në 4 ditëshën e parë të javës, fundjavë të mbarë të qetë edhe për ty, se e tillë do ishte me sa duket për gjitha shenjat. Unë atë do zgjedh, por nuk e di se do jetë sepse pale se çfarë dëgjoj në vesh. Po mundohu shumë mos të dëgjosh. Pritja nga ne dhe publiku për ty nis që tani, ndërsa me publikun ton ne nuk i ndajemi të shihemi pas pak.